Një grup artistësh të rinë nga qyteti Laçit vunë në skenën e teatrit në Lezhë shfaqjen Medea. Regjizori i kësaj pjese teatrale, Vladimir Doda, tregon se kjo shfaqje vjen me një mesaj të fort, jo vetëm për gratë dhe vajzat, por edhe si një projekt edukativ për të rinjt. E kemi mendu si projekt edukativ dhe pedagogik për të rinjt, rratë parë. Pavarësisht rezultatit se si mund dalë në skenë e tjerë e tjerë. Mesazhi ka të bëjë edhe me shumë tematika që prek për sa i përket aktualitetit tonë shqiptar, që ke drejtësia që nuk funksionon, që ke gjendja gruas në Shqipëri, të drejtat. Spektator të shumtë në sallë shijuan shfaqjen dhe vlerësuan aktrimin e shkëlqyer të të rinjve, të cilët e përsollën shfaqjen me aq profesionalizëm. Duke parë situatën që ndodhemi sot dhe Shqipëria po boshatiset nga rinia, edhe unë sot këtu gjeta mesazhet originale që këto din t'i përcjellin tek qytetarët dhe du t'i falenderoj për punën, regjizorin e ri dhe sa më shumë teatro, koncerte, të merren me sport, me aktivitete që t'jen për të mirën e rinis tonë. Qyteti Lezhës shuhet qoftë për artin dhe qoftë për sportin edhe këtë mesazh që këto vajza dhe këtë djalë që përcollën sot të jenë në vazhdimësi. Kjo shfaqje njihet si tragjedia greke ku në fokus ka dhunën mohimin e të drejtës së gruas apo femrës. Në përgjithësi, të rinjt artistë donin të përcillnin tek publiku forcën dhe besimin tek vetja dhe të mos lejohen të tjerët të mbysin të mirën që kanë në jetën e tyre.